Me anë të hirit të Jezus Krishtit, do të lexojmë nga zbulesa ose apokalipsi i Jezus Krishtit shfaqur Gjonit, pra nga zbulesa, nga kapitulli i parë dhe nga paragrafi 19. Zbulesa, kapitulli i parë, paragrafi 19. Shkruaj pra gjërat që pe, ato që janë dhe ato që do të ndodhin pas atyre. Misterin e të 7 yjeve që ti pe në të djathën time dhe të 7 shandaneve prej ari, të 7 yjet janë engjyt e 7 kishave dhe të 7 shandanet që pe janë 7 kishat. Engjëllit të kishës në Efes shkruaj, këtë thot ai që mban të 7 yjet në të djathën e ti, dhe që ecën në mes të 7 shandaneve prej ari. Unë i njoh veprat e tua, mundin tënd dhe durimin tënd, edhe se ti s'mund t'i durosh të keqin, ti vuren në provë ata që pretendojnë se janë apostuj dhe nuk janë dhe i gjetë gënjeshtar. Ti ke duruar, ke qëndrueshmëri dhe për hir të emrit tim je munduar pa u lodhur. Por kam diçka kundër tejet, sepse dashurin tënde të parën e le. Kujtohu pra se nga ke rënë, pendohu dhe bej veprat e para, në mos do të visë shpejtit e ti dhe do të luaj shandanin ten nga vendi vetë nëse nuk pendohesh. Por ti ke këte që ju rënë veprat e Nikolaitëve që ju rëj edhe unë. Kush ka vesh le të dëgjoj atë që u thot fryma kishave, kujt fiton, do t'i jap të hajnë nga pema jetës që është në mes të parajsës së Perëndisë. Dhe engjëllit të kishës në Smirn shkruaj, këtë thot i pari dhe i fundit, që qej vdekur dhe kthehi në jetë. Unë i njoh veprat e tua dhe shtrëngimin e varfërinë, por ti je i pasur, dhe blasfeminë atyre që quajnë veten judejnë, por nuk janë, por janë një sinagogë satanit, mos ki frikë nga ato për të cilat do të vuash. Ja, djallit do të hedhë disa për jush në burg, që të provoheni, dhe ju do të keni shtrëngim për 10 ditë. Ji besnik deri në vdekje dhe unë do të të jap kororën e jetës. Kush ka vesh, le të dëgjoj ata që fryma u thot kishave. Kush fiton, nuk do të preket nga vdekja e dytë. Amin. Pra në ditët e fundit dhe Zoti, sipas dëshirës së mirë të tij, shkruajti në përmjet frymës së shejt librin e zbulesës, që Perëndia i zbuloi Gjonit për të na zbuluar së pari se sa bën dhe ndodhin në qiell dhe se si vepron dhe se si mendon Ati qiellor, fjala e Perëndisë dhe fryma e shejt. E dyta, të na zbuloi se çfarë ndodh në tokë dhe veçanërisht tek ne në ditët e fundit që jetojmë. Dhe e treta, sa kanë për të ndodhur në pas rëmbimit të kishës dhe përsëri akoma në tokë pra. Por neve sot na intereson që ata që na zbulon Perëndia dhe bëhen në tokë. Kjo na intereson. Dhe drejtohet Perëndia tek engjëlli i kishës së Efesit dhe të kishës së Smirnes. Dhe engjëlli i kishës është ai që ka pushtetin, sepse Perëndia e mban në dorën e tij të gjathtë, në krahun e tij të gjathtë. Por të gjithë ne kemi një formë pushteti. Engjëlli i kishës pra ka kishën nën pushtetin e tij, sepse kisha bëron nga fjala e Perëndisë dhe nga Jezus Krishti. Etërit kanë pushtet në shtëpit e tyre, sepse pushteti i tyre bëron nga fjala e Perëndisë, nga Jezus Krishti, i cili na siguron duke na thënë se koka e burrit dhe koka e familjes është burri. Nga nenat, ku kanë pushtet tek fëmijët e tyre dhe në shtëpin e tyre, sepse pushteti i tyre bëron nga fjala e Perëndisë dhe nga Jezus Krishti, i cili e vendosë nënën si roje të shtëpisë. Nga çdo njeri, burr apo grua, në çfarëdo lloj ambienti që ndodhet, dhe pushteti buron nga fjala e Perëndisë, ashtu sikur se thotë, se çdo gjurm e këmbës sate, kudo që të shkel, e jotja është ta dhuroj dhe ka pushtet pra njeriu. Në punën e tij, në
lagjin e ti, apo në ambientin e ti, njeriu i Perëndis ka pushtet, ose të paktën duhet të ketë pushtet, sepse mundet edhe ta humbe pushtetin që e jep Zoti. Dhe ky është mesazhi ditës së sotshme. Por veçanarisht kemi pushtet në jetën tonë personale. Veçanarisht dhe këtë dhe për këtë me anë të hirit të Krishtit do të flasim më shumë sot. Kemi pushtet në jetën tënde personale. Vëlla i dashur dhe motër e dashur, i ri apo e re, i moshuar apo i plakur, ke pushtet të plot. Të ka dhenë Perëndia atë gjetë të bukur që të ke lirin e plot, je plotësisht i lirë dhe si rezultat i liris, mundesh që në ecjen e jetës tënde ta shkruash ti dhe vetën ti ecjen e jetës tënde. Mundesh që jetën tënde ta përcaktosh, pra udhën e jetës sate, ta përcaktosh ti dhe vetën ti. Qoftë duke u drejtuar nga fjala e Perëndis dhe duke u udhëzuar nga fryma e shenjtë, që të mundohesh dhe të futesh në përmjet portës së ngushtë dhe të ndjekesh rrugën e vështirë, e cila nuk ka për të pëlqyer. Askujt nuk i pëlqen që të futet në vështirësit, në të vështirat e fjales e Perëndis dhe të ecë në një udhë malore dhe të vështirë në anë të hirë për hirë të Krishtit, dhe që ajo që me pëlqen dhe të pëlqen ka të bëjë me zemrat tona. Tek të gjithë ne na pëlqen udha ose rruga e jetë e lehtë dhe jeta e lehtë, por është tema se si zgjedh dhe se çfarë vendos është temë plotësisht personale e jotja, duke patur pushtetin që të ka dhënë dhe na jep Perëndia me anë të fjalës së tij. Dhe si rezultat është se nga njëra anë për kishën e Efesit dhe premtimit e Perëndis, toka e premtuar të të thoshim, premtimi është se do të jap, do të fitoj, sepse është një betej, është një luftë për të fituar, do të jap që të haj nga pema e jetës që është në mes të parajsës. Dhe parajsa fillimtare ishte në Eden, aty ku Perëndia vendosi në mes të parajsës së Edenit Adamin dhe Evën, ku nuk hëngren kur nga pema e jetës. Kurse parajsa për kishën e Krishtit, për kishën frymërore, është kisha e Perëndis së gjallë, është shtëpia e Perëndis, është shtylla e së vërtetës, ku qëndron këtu në mes të kësaj parajsës, ku është pema, druri i jetës, e cila e ku kretë letë mund të marrësh dhe të hash nga kjo pemë. Kurse në Adam, me anë të paullësisë së tij, e largoi nga parajsa të mos hajë nga pema e jetës. Por neve Krishti na vendosi në parajsë, pra në kishë, sepse ai na vendosi këtu në kishë, dhe Zoti i vendos të shpëtuarit në kishën e tij në mënyrë që të ham nga pema e jetës. Të shijojmë dhëmpshurin e Krishtit, dhëmpshurin e Perëndis, bekimin e Perëndis, hirin e Krishtit, lavdin e Perëndis, forcen e Perëndis, pranin e Perëndis. Është e dhen në kishën e ti. Dhe për kishën e Smirnes, kush do të fitoj, sepse përsëri është një betej, nuk do të preket nga vdekja e dytë, pra premtimet rriten gjithnjë dhe më shumë. Aty për në jetën e përjetshme, aty ku do të mbretërojmë, pavarësisht se nuk e dim se si do të jemi atëherë, por e dim se do të jemi të ngjashëm me Krishtin, dhe ashtu sikur se Krishti është mbret i mbretërve dhe Zot i zotërve, në të njëjtën mënyrë na siguron fjala e Perëndis duke na thënë se do të mbretërojmë në jetë të jetëve. Edhe premtime të tjera kishte, për këta premtime janë ata që do të merremi sot me ta. Të hash nga pema e jetës, nga tani dhe në jetë të jetëve. Dhe të jesh mbret i mbretërve,
nga tani deri në jetë të jetëve. Dhe të gjitha këta gjëra, duke u përmbushur, do të përmbushen duke u bindur në fjallën e Perëndisë dhe në pushtetin, në anë të pushtetit që Perëndia të ka dhënë, si person, si një pjestar i familjes, si një pjestar i shoqërisë, si një pjestar i kishës, si dhjak apo si plak i kishës, si bari i kishës, si ungjillizues, si dhurata që të ka dhenë me anë të frymës së shenjtë, apo si një ekzistencë frymërore që je në shtëpinë e Perëndisë dhe brenda në jetën tënde personale apo familjare. Dhe kjo do të realizoj shkakun e veçantë që të shijosh, në jetën tënde, të shijosh në mënyrë të plot, të shijosh plotësisht pra lavdin e Perëndis. Nuk është një premtim që të shijosh dy lloj mbjelljesh, por do të shijosh një mbjellje pra që ke mbjellur në praninë e Perëndis. Por fjala e Perëndis, premtimet e Perëndis, veprimet e frymës së shenjtë janë kaq delikate, ku mbase një njeri të mund të mendoj dhe të kujtoj se janë akoma, është akoma dhe i përkryer, le që dhe ne themi se kërkush, askush nuk është i përkryer, të mos gjejë ndonjë mangësi në vetën e ti, dhe të vi Zoti dhe t'i zbuloj, dhe t'i thoj se nuk shkon mirë, dhe dua dhe një herë tjetër të kujtojmë atë që nuk shkon mirë, ku e dim se çfarë do të thotë se nuk shkojmë mirë. E shohim në veten tonë nëse shkojmë mirë apo jo. Akoma shohim edhe tek të tjerët nëse shkojnë mirë apo jo. Babai në familjen e tij e shikon nëse familja e tij shkon mirë apo jo. Duket është e qartë. E shikon nëna tek fëmijët nëse shkojnë mirë apo nuk shkojnë mirë. Dhe jo në fund, por që nga fillimi e shohin nëse shkon mirë gjendja apo jo, dhe cilat janë karakteristikat. Dhe ndjekin udhëzimin e Perëndis me besim, pa patur ankesa ndaj tij, pa pyetur, pa patur hezitime, pa pasur grindje, pa patur frik, pa patur entuziasme, por me gëzim, me lavdërim dhe me imne. Duket njeriu që shkon mirë. Duket njeriu i zellshëm dhe duket edhe njeriu i vaket. Edhe në veten time mund ta shoh nëse jam i vaket apo i zellshëm, edhe tek të tjerët. Mbase zemrën tuaj nuk e njoh, apo zemrën time mbase e njoh apo nuk e njoh, por në qoftë se çaloj, në qoftë se vonohem, vonoj, në qoftë se nuk ndjeku, atë fjallën e Zotit pra, mund të dalaj. E di nëse shkoj mirë, apo nuk shkoj mirë. Por ja që, disa herë, vëllezër dhe motra, vjen Perëndia dhe thot, se kam diçka kundër tejet. Është një diçka e vogël që nuk e ke kuptuar. Për këtë arsye, gjithmonë kemi të nevojshëm Perëndin. Gjithmonë kemi nevojë që të na kontrollojë Perëndia dhe na sigurojë fjala e Perëndis duke na thënë: "Lum ai i cili, të cilin e kontrollon Zoti." Jo e kontrollon, e gjikon apo e dënon, por e kontrollon, do të thotë se është në kontrollin e tij, është i udhëzuar ndaj Perëndis dhe leçja është e shkruar. Vetëm ata që udhëzohen nga fryma e shenjtë janë në të vërtetë bijë të Perëndis. Çfarë do të thotë bijë i Perëndis? Do të thënë është e siguruar mbretëria qiellore për ta. Vetëm ata që udhëzohen nga fryma e shenjtë. Për këtë arsye dhe apostulli Paul thotë: "Në çdo se jetoni sipas frymës, të keni kujdes. Ajo që ka rëndësi është që të ecni sipas frymës." Pra duke ardhur
në marrëdhëniet personale me Perëndin, Zoti jon Jezus Krisht, me bariun e kishes, me engjëllin e kishes të Efesit, i thot: Unë jam ai që mbaj dorën tënde, ashtu si kurse mbaj dorën e të gjithëve që ju kam dhënë pushtetin tim. Dhe unë jam ai që eci në mes të kishave. Dhe di shumë mirë, i njoh shumë mirë veprat e tua, ku nuk i njeh askush tjetër. Për këtë arsye, kur të mos gjikojmë, dhe dhe t'ua them edhe një herë tjetër këtë, sepse është shumë serioze në jetën time. Erdhi dikush dhe më tha, a e din se ajo motër ka shumë para dhe nuk je pas pak? Dhe i them, a e din se ti nuk e din se sa je pa jo motër? Kur të mos gjikojmë, sepse ne gjikojmë si pas shikimit. Për këtë arsye, Perëndia nuk donë që të gjikojmë. Perëndia donë besimin, donë bindjen dhe donë durimin, dhe sot, vëllezër dhe motra, dy gjera dhe të shohim. Apostulli Paul thot, betejën e mirë e luftova, ashtu sikur se ben bariu i kishës e Efesit dhe kisha Efesit. Besimin tim e mirëmbajta, ashtu sikur se me të vërtet e ka mirëmbajtur besimin e saj bariu dhe kisha e Efesit. Udhën rrugën e mbarova, por ja që këtu ka një problem. Sepse në qiell nuk shkojmë në qoftë se nuk vazhdojmë betejën deri në fund, në qoftë se nuk e mirëmbajmë besimin deri në fund, dhe në qoftë se nuk do ta mbarojmë rrugën që ka caktuar Zoti për çdo njerin nga ne deri në fund. I njoh veprat e tua, e njoh mundin tënd, njoh durimin tënd, e di se nuk mundesh ti dorosh të keqint. E di se ti i ke vënë i vuren në provë ata që pretendojnë se janë apostuj dhe nuk janë dhe gjete gënjeshtar. E di se ke duruar në betejen që po ben. E di se ke qëndrueshmëri. E di se je munduar dhe di se nuk e ke humbur besimin tënd. Por kam diçka kundër tejet ku është shumë serioze. Kam diçka se dashurin e parë e ke lënë. Nuk më ndjek. Ashtu sikur se më ndiqje. E ke lënë dashurinë e parë. Ka ndërruar marrëdhënia jote me mua. Ka ndërruar në udhëzimin e frymës së shejt. Nuk të pëlqen edhe kaq që të ecësh në një vend të shkret dhe në një vend të that, por je bër i krishter duke kaluar pak më mirë nga sa e kaloje. Don më shumë ta kalosh mirë se sa të bësh flim. Don më shumë çlodhjen se sa mundimin. Pra ke ndërruar. Dhe shiko që të ndërrosh përsëri dhe të bësh sikur ishe. Shiko që të pendohesh sepse do ta lëvizi shandanin tënd nga vendi i vet. Sepse do të humbësh pushtetin dhe veprën tënde. Nëse nuk pendohesh. Do me thenë, do të humbësh familjen tënde. O vëlla. Do me thenë, o vëlla ose o motër, do të humbësh fëmijët tuaj. E dini si sa serioz është mesazhi ditës së sotshme. Do të humbësh gruan tënde, o vëlla. Do të humbësh burrin tënd, o motër. Do të humbësh shpirtin tënd. Në qoftë se nuk kthehemi në dashurin e parë. Që t'i bëjmë veprat që kishim bërë fillimisht, dhe të kthehemi përsëri mbrapa në bindjen e plot të fjalës së Perëndis, e cila vjen nga kërkesa, sepse Perëndia është shpërblyes tek të gjithë sa e kërkojnë atë. E dim pra tani, në qoftë se në gjithë shka shkojmë mirë dhe në cilat mund të aprishim pak, se si kërkonim, fillimisht, se si kërkonim në vazhdim, apo se si kërkojmë sot. Se si kërkonim në fjalin e Perëndis, se si kërkonim në lutje, se si kërkonim në shërbesën që bëjmë në veprën e Zotit, se si kërkonim në psalmet, se si pselnim fillimisht, se si luteshim fillimisht, se si lavdëronim fillimisht, se si shërbenim fillimisht, se si vraponim fillimisht, e dim ne
çdo njeri për veten e tij, dhe vjen tani Zoti nga që e dim, vjen Zoti për të rënë zilës edhe një herë tjetër duke trokitur dhe duke na thënë, ki kujdes sepse duhet të fitosh. Sepse vetën tek ai që fiton, kam për t'i dhenë për të ngrenë nga pema e jetës që është në mes të parajses, brenda në këtu në kish dhe në jetën e përjetëshme atje. Pra, një fillim të ri, të kthehemi në dashurinë e parë, të kthehemi në marrëdhënien tonë me Krishtin në përmjet frymës së shenjtë, në përmjet dashurisë me ndërlidhjen e përsosur që është dashuria, në mënyrë që përsëri të vazhdojmë të shijojmë dhe mëshurinë e Perëndisë, hirin e Krishtit, me shiren e Zotit të plotfuqishëm, dhe mbrem në dark, me lutjen me rinin që ishim së bashku dhe Zoti na dha një mesazh duke na thënë, vendose një prototip në jetën tënde. Apostulli Paul thot, imitues të mi bëhuni, sikurse unë jam imitues i Krishtit. Pra, bëje prototip në jetën tënde. Kur u futa unë në kish, shikoja majtas dhe djathës dhe thash, ja të shoh, çfarë janë këta njerëz, dhe u afrova dhe pash. Ata vëllezër të vjetër që predikonin atëherë fjalën e Zotit dhe pash njerëz me familje të bekuara, pash njerëz të shërbejnë në kisha të bekuara, pash gra që shërbejnë nga mëngjesi deri në mëngjesin tjetër, shtëpitë e tyre të hapura, burra pash të vrapojnë për të rrëfyer emrin e Jezus Krishtit, të duan vëllezërit dhe motrat, dhe pash Perëndin t'i bekoj të gjithë këta. Dhe tham me gruan time, kështu duam Zot të na bësh. Sikur atë vëllain tjetër, sikur familje, apo sikur familjen tjetër. Cila është prototipi? Dhe këtu është një gjykim që bën njeriu, e? Kujt don t'i ngjash? Don t'i ngjash? Çfarë të them tani? Një futbollisti, një këngëtari, do të ngjash një këngëtari me kitare, apo do të ngjash një njeriu të shkolluar me universitete, një njeriu afarist? Kujt do të ngjash? Unë dua të ngjaj vëllezër dhe motra, të ngjaj Perëndis, të ngjaj Krishtit, të ngjaj ngushëlluesit dhe t'ju ngjaj njerëzve të bekuar të Perëndis. Dhe nga që Atin, Birin dhe Frymën e Shenjtë nuk i shoh për t'ju ngjar, përveç se nëpërmjet fjalës së Perëndis i shoh dhe mundohem t'ju ngjaj, për vëllain këtu pranë e shoh. Dhe brenda në kish kemi prototipe sa të duash, kemi prototipe të mira. Ashtu si kur si kisha dhonë, kur u futa fillimisht me gruan time, ishte 29 vjeqe gruaja ime, dhe gjenizoheshim dhe thënim, Zot, na bej, thëtë gruaja ime, na bej si kur Marian, na bej si kur Lolen, na bej si kur Vason, dhe si kur se kërkuam, kështu na jep të Zoti. Dhe tani, të gjithë ne kemi prototipe. Vendose prototip, vëlla dhe motor, një njeri të zellshëm në gjerët frymërore. Në mënyrë që të ndërroj jeta jote, dhe atëherë, Perëndia ka për të bërë edhe ty prototip në kish. Të njëjtat fjalë thoshte apostulli Paul tek Timoteu, bëhu o vëlla Timoteu, ti që je i ri, bëhu një tip i kopes, dhe më ngjaj mua sikurse unë ngjaj Krishtit. Dhe Perëndia don që të ngjajmë në kopen e Zotit në mënyrë që të shfaqe lavdin e ti tek të gjithë njerëzit në përmjet njerëzve që ka këtu. Që të jesh një baba, të marrë shembul nga një tip tjetër, të jesh dhjak, të jesh plak i kishës, të jesh i ri, të jesh e re, të bësh tip, të ngjash pra të gjithëve të bekuar që i ka bekuar Perëndia, të jesh i ngjashëm me të bekuarit e Perëndis, por që të bësh i ngjashëm me këtë, do të jesh i zellshëm në gjërat frymërore.
dhe vendosni prototipa. Jo aktor filma, sikur se vendos bota që t'ju ngjajnë. Dhe jo, nuk është kjo që don Zoti. Më bëj o Zot profet sikur atë. Zot më bëj predikues sikur atë. Ka për të të bërë Zoti çfarë të doj ai, por kur të thuash o Zot, më bëj shërbëtor sikur atë. Më bëj shërbëtor që të shërbej sikur se shërben ai. Më bëj punëtor sikur atë. Më bëj shërbëtore sikur ajo. Në shërbesën e vëllezërve ton dhe veçanërisht në shërbesën e atyre që janë më të dobëtit, sepse atëherë i shërbej më të vërtet vetë Krishtit. Pra prototip, vëllezër dhe motra. Vendos prototip në jetën tënde. Zgjidh, çfarë të pëlqen? Do të gjesh shumë prototipe brenda në kish, në këtë kish të vogël. Ja, Ana kishte zgjedhur, sikur ta bente Zoti, gruaja ime kishte zgjedhur, sikur vason grua në fengus. Nuk e di nëse e bërja ashtu, por e di se të pakten eri me kembin nga ana frymërore. Vendos një prototip që të bëj Zoti lavdi në mes të të tjerëve. Të zgjedhësh prototipet të dashurisë, prototip në besim, prototip në shërbes. Vendos prototip në përulësi, prototip në lutje. Vendos prototipe, ke për të gjetur dhe kërko. Mos e le dashurin e parë që të të shuhet dhe të vinë vaktësia brenda tejet, sepse të vaktet do t'i vjellë Zoti nga goja e ti. Dhe në kishen e Zmirnes, Perëndia shikon shumë gjëra. Këtë thot i pari dhe i fundit që i vdekur dhe kthehej në jetë. Unë i njoh veprat e tua dhe shpëngimet e varfërinë për ti e i pasur. Dhe blasfemin atyre që e quen vetën judenë. Ata që thënë që janë judenë për nuk janë dhe nuk kanë kuptuar se janë nga sinagoga e satanit. Por tani mos ki frikë nga ato për të cilat ke për të vuajtur. Sepse unë kam lejuar, thot Perëndia, që djalli të hedhë disa për jush në burg që të provoheni dhe ju të keni shtrëngim për 10 ditë. Përse e bën këtë Zoti? Sa do që të kërkosh, nuk ke për të gjetër këtu të thoi Zoti, këti angelit që ka pushtet, që ti thoi ka e pash durimin tëndë. Betejen e mundohen e betejen e ti, kurse në besimin e prish pak punën. I humb shpresën shpejt, dhe Perëndia don që ta përforcoj në durim. Durimi, vëllezër dhe motra, është një gjë kryesore për të krishterin. Pa durim, nuk mund të bësh vullnetin e Perëndis. Për këtë arsye, asë nuk ke për të shijuar begatit e Perëndis, ose premtimet e Perëndis. Për këtë arsye, Perëndia që na don, na mëson. Ma nuk ke durim, kërko që të kesh durim. Zëve du të japë. Në që se nuk dhe të më kërkosh durim, atëhere unë kam për të sjellur mundime të këti, sepse kur të mundohesh, atëhere ka për të stërvitur durimin në ty. Dhe është e nevojshme të kesh durim, sepse me anë të durimit dhe provet me anë të proveve. Dhe Perëndia na thotë se në botë dhe të kemi mundime, por tjetër mundimi që lejon Zoti për të shfaqur lavdin e ti, dhe tjetër mundimi që sjell Perëndia për të na rregulluar ne. Durim, apostulli Paul thot dhe rrëfen duke thënë, besimin e mirëmbajta deri në fund. Për këtë arsye, që të mos i humbi shpresën, Zoti, këti angelit të Smirnes, që ka pushtet mbi këtë kishën e Smirnes, të cilën e ngacmon me kishën e ti, me jetën e ti, jetën e kishës. Ashtu si kurse babaj ka të bëjë plotësisht me anë të jetës së tij, jep shembull për para familjes së tij. Çdo njeri që ka pushtet e të tjera, ka të bëjë plotësisht duke thënë, i besnik deri në vdekje, deri në fund të jesh besnik. Dhe unë
të siguroj se në qoftë se bësh besnik dhe durueshëm deri në fund, unë kam për të dhënë kurorën e jetës. Në qoftë se nuk do të bësh besnik deri në fund, në qoftë se nuk bësh besnik, gjendja është e vështirë. Pra, ji besnik deri në vdekje. Vëllezër dhe motra, dy gjëra do të thotë Zotin nga ne. Të kërkojmë që të rregulloj marrëdhënien tonë me te, që të na bëj të ngjashëm me kopenë e ti, të braktisim çdo lloj vaksiet që vaktësi, dhe më thënë, dhe t'i afrohemi Perëndis duke qenë plotësisht të bindur, duke u udhëzuar nga fryma e shenjtë. Pra, dhe më thënë, ta duam Krishtin. Ashtu sikur se atëherë kur na ka shpëtuar dhe të marrim forcë në përmjet frymës e shenjtë dhe durim të përparojmë. Dhe do të arrim dhe do të përparojmë të bekuar dhe do të arrim të lavdishëm në mbretërinë qiellore. Amin.